Gjendja me refugjatët dhe imigrantët e lindjes së mesme në kufirin midis Maqedonisë dhe Greqisë duket e vështirë. Organizatat ndërkombëtare kanë shprehur kritika për organizimin e keq dhe trajtimin e refugjatëve. Ndërkaq organizatat lokale humanitare ankohen se autoritetet maqedonase nuk po i lejojnë të shpërndajnë ndihma refugjatëve. Isak Ramadani ishte në Gjevgjeni dhe përgatiti kronikën. Shikojnë përmirësimet e gjendjes me refugjatët në kufirin e Maqedonisë me Greqinë. Aleksandra Kraus, zyrtare e Agjencisë së Kombeve të Bashkuara për Refugjatët, thotë se gjendja në qendrën e pranimit në Gjevgjeli po bëhet e vështirë. We had over 4,000 people outside of the gates. Kishim mbi 4.000 njerëz jashtë portave të kampit. Ishte një gjendje kaosi. Nuk ishte e organizuar mirë. Aq shumë njerëz që erdhën për një herë sepse autoritetet greke me gjasi lëshuan për një herë dhe kjo krijoi probleme, thotë zyrtarja. Qindra refugjat për çdo ditë vinë këtu në këtë kamp nga i domeni i Greqisë dhe pasi përfundojnë procedurat e nevojshme që zgjasin nga disa orë, nisen me trena ose autobus drejt Serbisë. Vëzhguesit vërejnë kushte të papërshtatshme në këtë kamp. It's a very chaotic situation. Bill Frelik, i organizatës Human Rights Watch, e cilëson si një gjendje kaotike atë të kampit në Gjevgjeli me një organizim të keq. Women and children that have been dropping, fainting because they didn't. Gra dhe fëmijë të cilët alivanoseshin për shkak se nuk kishin mjaft ujë për të pirë, as hije, por qëndronin në vap, në ndjell dhe pluhur, thotë zoti Frelik. Ai thotë se njerëzit janë të friksuar, nuk u tregojnë se ç'po ndodh, shkaktojnë grindje sepse radhët nuk organizohen në mënyrë të përshtatshme. There was the special unit and there were police. Pati një njësi speciale të policisë dhe përdorën shkopinj ngome për të vënë në kontroll gjendjen, thotë zonja Kraus e UNHCR-s. Ajo le të kuptohet se megjithatë gjendja në anën greke të kufirit në Idomeni mbrëm ka qenë e qetë dhe vetëm rreth 300 persona kishin mbetur të presin. Ndërkohë, organizatat humanitare vendese ankohen se autoritetet po pengojnë punën dhe ndihmat e tyre. Jasmin Rexhepi, i organizatës jo qeveritare Legis, ka sjellur 2000 paketa me ushqim, por thotë se kishte më tepër refugjat. The government is not helping anyhow. They don't deliver food, they don't deliver. Qeveria nuk ndihmon, nuk ndan ushqime, madje këtu mungon ujë teknik, thotë ai, ndërsa flet për probleme administrative që paraqiten nga autoritetet dhe për pengimin e vullnetarëve të shoqërisë civile. The chief of the center told us to take old woman. She was Përgjegjësi i qendrës na tha që ta dërgonim në spital një grua plagë të sëmurë dhe policia ndaloi vullnetarët tanë. I dërgoi në stacion ku i mbajti për 2 orë, edhe pse policia e di që ne bëjmë një punë ligjore, thotë zoti Rexhepi. It's a situation where people are made to suffer unnecessarily. Bill Frelik, i Human Rights Watch, e vlerëson si një situatë ku njerëzit detyrohen të vuajnë pa pasur nevojë. Ata kanë kaluar në për një situatë të vështirë, shumë nga ata janë ankuar për kushtet që kanë përjetuar në Greqi dhe tash në Maqedoni gjërat janë po aq të këqija, thot ai. The police, because the trains are... Walidi, 12 vjeç nga Siria, thot se gjatë pritjes së trenit policia shtyn njerëzit. Nuk kam mjaft vende në trena, thot ai. I don't like fight every. Ky njeri dëshiron të gjej paqe në Gjermani. Jemi lodhur nga luftrat, thot ai. Islam Said është larguar nga Libia. Ai thot se tash është një njeri pa shtet dhe pa shumë shpresë. Dëshiron të shkojë në Amerikë. Ai mendon se Amerika është një shtëpi e dytë për secilin. Për zërin e Amerikës nga Gjevgjelia, Isak Ramadani.